Në vend të teatrit, ne do bëjmë një burg. Edhe jo burg do si do, ma. Se ma kujton kështu burg do si do ti, ma. Ne do bëjmë një burg të rëndësisë veçantë. Burg për politikanët. Fua, iki këtë hapë qikë projekte, dikë për më fajtë hapë vidë. Hapë qikë, ikë qandej, që kjellë? Ikë qandej të tashë. Po pëse duhet largohet, apo ke frikë se të vjetë projekte? Ka frikë se ma pështynë, ma jë shalë qi, shkrinë. Tepër interesante. Jo, ku e kemi, bravo. Urdhëro. E po, na tregoni më specifikisht për çfarë bën fjalë ky projekt. Po e nisë me ju, zotje Koran. Na tregoni, sepse ju jeni arkitekt në profesion, apo jo? Paka shumë!